nëse mua më vinë kërcënime në inbox dhe ndjem jo thjesht e bezdisur nga mesazhi më ka ardhur, por ndjem kërcënuar për jetën dhe dua di kush është ky person. Tani, si fillim, duhet ta denoncosh në policier rastin. Do të thënë, pastaj dishte ne. Okej. Do të thënë ti e heq përgjegjësinë dhe thua. Jo, e heq përgjegjësinë sepse ti mund të kërcënohet jeta dhe ndoshta kjo gjë mund të jetë edhe e vërtetë. Dhe janë autoritete të tjera që merren me sigurinë, me rendin e temerat, që mund të japin një përgjigje në këtë gjë. Pastaj, se unë në përgjithësi social media ne shohsh një tornado në got, një tsunami në got. Dhe ndonjëherë ne duhet t'i tregojmë edhe trimve që edhe nëse del një gjë që ke ndarë me shoqërinë, edhe bëhet pa publike, interneti gjithmonë kërkon dikë që të urrej. Dhe kjo gjë nuk zgjat më shumë se 24 orë ose 48 orë. Bëje ban, çfarë do të kanali që të bezdis, çfarë do informacioni që të bezdis, ban, edhe në momentin që ti kur je në këto platforma i bën ban, dhe gjithë akauntet e tjera që do hapi ky personi që ka hapur këtë akauntin fake në emrin tënd. Kjo vlen edhe për TikTokun? Kjo vlen edhe për TikTokun.